Shoqata e gjuetarëve Shkodër vazhdon të kërkojë qeverisë në të gjitha format heqjen e moratoriumit të gjuetisë. Kërkesat këtë rrallë vijnë nga përgjegjësi i gjuetarëve të zonës së Trushit, i cili nënvizon se ky ligj po ndëshkon të gjithë gjuetarët e ndershëm që respektojnë të gjitha rregullat. Sikur e kena bërë dhe një kërkesë qeverisë dhe kërkojmë, domethënë që në tana forma, në tana mënyrë, që të hapet edhe një herë gjuetia, që të hiqet moratoriumi, që të vënë rregullat dhe të zbatohet ligji pas ligjit sikur e ka të gjithë bota, sepse vetëm te na po zbatohen këta rregulla që nuk duhet, domthonë të jenë as duhet ndodhin në vend si puna e Shqipërisë. Pra domthonë është i vetmi vend që zbaton moratorium. Ligji për shpalljen e moratoriumit të gjuetisë në Republikën e Shqipërisë pezullon të gjitha lejet e lëshuar të gjuetisë dhe përdorimin e zonave ku gjuhet. Kjo periudhë dyvjeçare do të shërbejë për hartimin e planit të masave për përmirësimin e gjendjes së llojeve të faunës së egër në përputhje me udhëzimin për gjuetinë qëndrueshme sipas direktivës së shpendeve të Komisionit Evropian.